Dhe po thoja që ne jemi mësuar edhe marim me sportivitet edhe jemi stërvitur për të përballuar të gjitha këto kudalliqet e rrjeteve sociale, por komendoj të gjitha ta të rinj, të reja, kryesisht, që vuajnë sa herë që marrin çime tilla nëpër rrjetet sociale ose ka njerëz që pretendojnë se janë ata si e sikur të dëmtuar. Me të vërtetë më vjen shumë keq dhe do të bëja çmos dhe do doja shumë ta përdorja platformën time për të ndihmuar në çfarëdo lloj mënyre. Kështu që jam gjithmonë me ju edhe pro lirisë fjalës, por duke respektuar lirinë e tjetrit edhe duke respektuar privatësinë e tjetrit. Dhe pa fjalë, bisedat nuk janë tona, kur kemi qef do ja të rëgëm edhe bisedat tona, se ne jemi njërës këtë normal që s'ka një qëti si që komunikoni ju me dashuaj të edhe në komunikoni me njëri tjetëri, por në të rrasë jo nuk janë. Në të rrgua shumë të e ju të mbë njëri parë. Në të rrgua shumë të e ju të mbë njëri parë.